Gjithashtu, nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që nëse një kafshat i bjen pidore, ka suneti pejgamberit Allahut është që me ngron, me pastru dhe me ngron. Pra nëse kafshat i bjen, shejtani tenton t'ja vjedhë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse një kafshat ju bë pidore dhe ka mundësi të pastrohet, nuk lejohet mi fëni ushqimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga suneti gjithashtu i harruar është se gjella e nxehtë duhet të linjë të vogët apo të ftofët. Dhe është e ndaluar që të frihet në gjellë. Po ashtu edhe kafshata nëse bjen, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ne ta shkumë, nëse mund më shkum. Nëse s'mund më shkum, me la e la dhe han. Ose nëse nuk hat, pra ka nëse kara në papastërti dhe nuk hat, atëherë mundësisht me ia dhon kafsh. Mos me ia lën shejtonit. Ja jep pulës, apo ja jep, do me thonë mocës, apo jep kafshëve të cilët i ka kriju Allah. Për kak, për shkak se shejtoni tenton t'ja vjedhë dhe birit Ademit, qoftë edhe nëse një kafshat ai e posedon.